Ajo çka është e re në konfliktin e fundit është përçarja e faktorit shqiptar. Pra, nuk kemi thjesht një konflikt Albin Kurtit me partnerët ndërkombëtar, me Shtetet e Bashkuara, Bashkimin Evropian, por kemi një konflikt edhe të Kosovës me Shqiprin. Nuk është e re. Konflikt institucional si asnjëherë më përpara. Kemi pasur në kohën e Ramusha Radinaj, edhe ndërmjet Berishës, Thaçit e tjerë. Jo, flasim por, për këtë periudhë Thaçi me Ramën. Edhe Thaçi me Ramën për Open Balkan. Për këtë 10 vjeçar, kemi pasur një përplasje shumë fort me zotin Radinaj kur ishte Radinaj kryeministër, historia e 100%-it. Por famshëm, por kur në këto nivele. Kemi pasur me Thaçin, por nuk ka qenë një përplasje e filloi, ka qenë thjesht një ka qenë thjesht një ta quajmë një lloj mosdakordësie në lidhje me Open Balkan, po për arsye të tjera, për te arsyeve themelore duhet apo s'duhet Open Balkan. Dhe e vërteta është që kjo është një le të themi një situatë e ngrirë midis Albin Kurtit dhe Edi Ramës. Po, Albin Kurti është përfaqësues i Kosovës, Edi Rama është përfaqësues i Shqipërisë. Ata janë përfaqësues me mbështetje të gjerë popullore, nuk janë përfaqësues që nuk kanë mbështetje. Dhe në këtë pikpamje, konflikti është ndërshtetror, nuk është konflikt ndërmjet dy individëve. Po si pasojë e pozicionimit të Albin Kurtit përballë Shteteve Bashkuara dhe Bashkimit Evropian. Si pasojë ndërhyrjes së Shqipërisë në punë që nuk i takojnë. Se si ka mundësi që si takon Shqipërisë? Në çfarë kapaciteti Shqipëria propozon një draft statut për asociacionin e komunave me shumicë serbe në Kosovë? Me kapacitetin e vendit i cili në preambulën e tij ka kujdesin, jo në preambul, po në kushtetutën e tij, në bashkimin kombëtar. Në preambul ka bashkimin kombëtar dhe ka kujdesin për të gjithë shqiptarët, për interesat shqiptarëve kudo që ndodhen. Kosova ka një qeveri legjitime? Si mundet ti? Po shikoj edhe Artanin, edhe Milainin, të lutem hapi mikrofonat dhe e bëjmë bashkëbisedim. Po Slovenia, pse propozoi Slovenia? Pse propozoi Kroacia? Pse nuk i ndërpreu? Pse nuk i acaroi marrëdhëniet me Slovenin, me Kroacin? Çfarë të keqe i bëri Edi Rama? Ja ta them unë cila është e keqja. Sepse Shqipëria ka patur një parim në politikën e jashtme. Nuk e dëgjoj Artanin. Që marrëdhënia e jon me Beogradin kalon nëpërmjet Prishtinës dhe ne nuk shkojmë përtej strategjive që ka Prishtina në raportet tona me Serbinë. Dhe në rastin e Edi Ramës, kjo gjë ka marrë fund, pra është tej kaluar dhe Edi Rama përdor Shqipërinë si aksesor për të propozuar strategji të cilat i ka të pakonsultuara me përfaqësuesit legjitim të Kosovës. Dhe kjo, çfarë sjell kjo? Me që na citove babain e kombit serb, çfarë sjell kjo? Kjo sjell një përçarje ndërmjet shqiptarëve dhe elementi kryesor i strategjisë serbe në Ballkan është përçarja e shqiptarëve, përçarja e Kosovës me Shqipërinë. Ore një pyetje tjetër. Po me Aldi Ahmetin, po me qeverinë e Maqedonisë, pse nuk u konsultua Albin Kurti? Shumë gabim. Unë s'po mbroj atë. Unë po them se çfarë ka bërë qeveria e Shqipërisë. Unë më fal, ja du me ditë vërtet çfarë ka bërë qeveria e Shqipërisë. Po mu të paktën nuk mbin që pas ka bërë gabim pse ka propozuar një draft për një asociacion të cilin e kanë përshëndetur. Ja ta them unë se cili është gabimi. Qeveria e Shqipërisë. Qeveria e Shqipërisë mund të bënte vetëm këtë, si një vend antar i NATO-s, të lobojë në NATO për njohjen nga katër vendet që nuk e njohin Kosovën, të lobojë në NATO për të hapur një rrugë të përshpejtuar të antarësimit të Kosovës në NATO. Kjo është detyra e Shqipërisë në raport me Kosovën. Nuk është detyra e Shqipërisë të propozojë dokumente abstrakte dhe t'i dërgojnë drejtim pa ditur.